Ka ndëruar jetë nëna e Edi Ramës, zemra e nënës së kryeministrit të Shqipërisë ka pushuar së rrahur i mëngjesin e sotëm. Në rreshtat prekse, Edi Rama shkruan se ishte drita dhe guri këndor i shtëpisë. Aneta Rama, nëna e kryeministrit Edi Rama dhe Olsi Ramës, drejtori të përgjithshëm të Partizanit, ndëroi jetë sot në moshën 82 vjeçare. Zemra e saj ndali rreth orës 4 të mëngjesit të ditës së sotme. Këtë gjë e ka bërë të ditur vetë kryeministri përmes një postimi në Facebook. Mësohet se prej disa ditësh ajo ka qenë shtruar në spital dhe vetëm pak ditë më parë ishte kthyer në banesë. Ishte drita dhe guri këndor i shtëpisë ku rritë me u bën burra. E ku mbetëm gjithë një fëmijë. E di që derisa të shoh diellin dhe yje do të jesh me mua. E bukur dhe e fortë si askush. Do të na mungosh shumë, por asgjë më shumë nuk bëje dot për ne, se sa e pamundur që bëre plot përkushtim gjithë jetën. Prandaj preu në paqe, mam. Shkruan Rama në Facebook. Edhe Grek Rama ka publikuar në llogarinë e tij në Instagram një foto me gjyshin e tij, teksa shihen afër njëri tjetrit të qeshur. Krah fotos Grek shkruan: "Këshillat e tua më të vëra, batutat dhe çdo përpjekje e jotja për të luftuar dhe të kaluar çdo vështirësi dhe betejë do të jenë të paharrueshme tek unë. U prefsh në paqe." Presidenti Ilir Meta i përcolli mesazh ngushëllimi kryeministrit Edi Rama për humbjen e nënës së tij Aneta. Ngushëllimet më të sinqerta për familjen Rama, për ndarje nga jeta të nënës dhe të gjyshes së tyre të dashur Aneta. U preht në paqe, shkruan Ilir Meta në Facebook.